Mi-am pregătit si për çdo ndeshje tjetër. Qëlloj që të luj me Tirana. Ose me Tirana më mirë po themi. Ndeshja për të dyja skuadrat të është një rëndësi të veçantë. Mu më intereson që duke pas parasysh ndeshjen e fundit me Kuksin, skuadra të korrigjoi gabimet që ka bënë ndeshja me Kuksin, edhe të vazhdojmë punën që të shohim më tej. Sa e rëndësishme është ndeshja për hyrjen në ndeshje të kampionatit për Kuksin? Çdo ndeshje ka rëndësinë e vet. Edhe unë do t'i kap ndeshjet që kam për herë vlerë në 3 pikve. Normal që Tirana është 6 pik para nesh, po mos harrojmë që jemi dhe të njëjtë të njëjtë pik me Partizane, edhe skuadrat e tjera e kemi shumë afër. Kështu që ne do të shohim të ndeshje vetëm si përparësi për të siguruar një vend në Europë. Profesor, një karikimi të sfajshëm mund të themi, dhe mendja është shumë e përqendruar në këtë ndeshje. Ka presion skuadra për gjithë të angazhim të madh për të sfidën. Lojtarët me vlerë, se s'po i them lojtarët e mia. Por lojtarët me vlerë nuk janë vetëm lojtarët të cilët e marrin peshën e ndeshjes. Por është stafi drejtues duke futë stafin organizativ të skuadrës. Të gjithë e presin ndeshjen me Tirana, edhe sikur të ishin në pozita të ndryshme në klasifikim, por sëri ndeshja me Tirana ka një vlerë të veçantë. Edhe unë nuk është hera parë që jam trajneri i Vllaznisë dhe kam prit ndeshjen me Tirana, por kam qenë dhe në pozicione të kundërta. Kam qenë trajneri i Tiranës dhe kam prit ndeshjen me Vllaznin. Unë për herë ndeshjen kundra Tiranës, ose edhe kur kam qenë trajneri i Tiranës, kundra Vllaznis, sepse janë të dyja skuadra me shumë vlera, janë të dyja skuadra me sportdashës shumë të zjartë, të cilët unë i kam prit ndeshjet njësoj. Dhe nuk do ta shohim shumë këtë spektakli, sa do ta shohim se si të dy skuadrat do të mundohen të marrë rezultat. Një bilanc pozitiv në këtë sezon në përballje me Tiranën. Do të jetë një instruim ndryshme. Ne kemi bërë dy ndeshje me Tiranën, ne kemi bërë dy ndeshje në Tiranë. Nuk do të thotë gjë fare se çfarë kemi bërë dy ndeshjet e kaluara. Kanë qenë ndeshje të cilat janë bërë në pozita të ndryshme në klasifikim. Edhe ndeshjen e parë që ne kemi shku, kemi fituar në Tiranë, kemi qenë ne në pozita të vështira, sepse kemi qenë me 3 pikë në kampionat, edhe jemi bërë me 6. Tashi do të shohim, kemi ardhur në pozita të tjera. Kur them pozita të tjera, jemi 6 pikë mbrapa Tiranës. Edhe jemi barazi me pikë me Partizanin. Edhe kemi edhe skuadrat e tjera mbrapa. Kështu që do të më qenë shumë kujdes. Sa është parë për të përqenë stërgjitor, formacioni mund jetë aji i ndeshë të skaduar, do thuhet që shpesherë formacioni fitues se nuk ndryshojë. Kjo është një parë jemi përgjithsi që une e mbaj jo vetëm unë, po e mbajnë dhe trenerët e tjerë. S'kemi mundësit me ndryshu shumë në këto momente. Ne kërkojmë që lojtarët të cilët kanë qenë dëmtu ose janë rikuperu nga dëmtimet dhe ato dunë kohën e vetë që të vinë aty ku duhet. Kështu që unë dhe të japë shansin lojtarëve të cilët e kanë sjellë skuadrën deri këtu. Dhe skuadrën se kanë sjellë vetëm 11 lojtarë që kanë luajtur, po e kanë sjellë dhe lojtarët e tjerë të cilët mund të kenë luajtur rolin e rezervës në disa momente dhe në disa momente të tjera mund të kenë luajtur formacion. Kështu që
nuk është problem për mua. Problemi është që unë duhet të ruaj një skuadër solide. Unë duhet të ruaj një skuadër e cila të jetë gati për luftë. E kam thënë këtë gjë, e kam thënë që në fillim të kampionatit, sepse unë se konsideroj lojë futbollin, e konsideroj një luftë në të cilën njëra humb, tjetra fiton. Profesor, rëndësia ndeshjes, koha e mirë dhe orari i përshtatshëm ka bërë që të ketë interesim maksimal të tifozëve, duke të bëtë ketë një numër rekord në shkallën e Gjorboriqit. I prisni ato? Kënë të tjilë? Tifozët për herën ndeshjen me Tiranën e kanë pritë në këtë mënyrë. Unë kujtoj shumë ndeshje tjera, jo vetëm me Tiranën, por kemi qenë në 2006-2007 kur kam qenë trener këtu, 2007 mund të këtë qenë, dhe ne pretendoshim, Tirana ishte në vend parë dhe ne pretendoshim për vendin e dytë në kampionat. Edhe kishim një ndeshje me Durrësin. Tu ishte stadion në plot, neshe me Durrësin, ne fitun 3-1 neshe, ose 3-0 në duket, dhe mas një jave kemi artë, kemi lujtu me Peqinin, s'ka pas 200 vetë në stadion, dhe skuadra është rafë 0-2. Kështu që ne duhet shohim që këto precedenta, nuk lujtë vetë me Tirana, qovë dhe ndeshja me Tirana, dhe ndeshët e tira, vlenë për ne 3 pikë. Kështu që tifozeria për mua është një, unë shoh interesimin që kanë kur dalim në përshkodër, gjithë me që luajmë me Tiranën, jo do fitohet, ne do të hyjmë në lojë për të bërë lojën tonë edhe për të marrë sa më shumë nga kjo përballje, sepse dhe ajo skuadra tjetër nuk është kot 6 pikë para nesh. Profesor Latifi u aktivizua në 10 minutën e fundit kundër Kukësit. Do jetë ndërgatshëm që në startin e ndeshjes? 5 minuta plus shtesën. A pra si shtetë? Do të jetë në rosterin e skuadrës.